Unë do të kem një lidhje të drejtë për drejtë kolegun Mariglen, ku me Mariglen t'i ke ndjekur të gjitha diskutimet për këtë draft edhe në komisionet parlamentare, po ashtu edhe në seancë, cilat janë pikat kryesore të këtij ligji dhe cili është amendamenti që ju shtua sot pas tërhiqjes nga agjenda javën e shkuar. Atëherë, Samena, nga miratimi i ligjit të ri, bastet sportive nuk do të jenë më fizike si që kanë qenë në 2018, para 2018, kur edhe u mbyllën lojrat e fatit, por do të jenë të gjitha online. Kujtojmë që do të jenë gjithsej 10 licenca që do të jepen, dhe këto licenca do të jepen në form ankandi, pra kush ofron më shumë do të marri i pari licenca, dhe numri i licencave prej 10 nuk do të jepen të gjitha në të njëjtën kohë, por në një interval kohor. Do të ngrihet një komision i dhënjes së licencave i cili me amendimin e bërë sot do të ketë përfaqësues nga 8 institucione, pra do të jenë 8 antar në komisionin e dhënjes së licencave. Ofertuesit, operatorët të cilët do të bëjnë oferta për të marrë një licencë, do të kenë një dysheme të tarifës prej rreth 4 milion euro për një periudhë që do të 10 vjeçare që vendoset dhe më pas kush ofron më shumë do të jetë i avantazhuar për ta marrë i pari licencën, si thamë. Një pikë tjetër e cila duhet të theksohet është fakti se çdo klient i cili ose çdo lojtar i cili do të vendosë një bilet sportive do të deklarohet, do të ruhet identiteti i tij dhe në mes do të jenë dhe agjencitë financiare të cilat janë autorizuar ose janë akredituar nga Banka e Shqipërisë për të bërë të gjitha transaksionet, qoftë edhe pagesën për biletën, por edhe për lojtarët fitues të cilët do të marrin pas paratë. Ngrihet gjithashtu me ligjin e ri do të ngrihet edhe një këshill i menaxhimit të fondeve që do të vinë nga taksat që do të paguajnë operatorët e basteve sportive, të cilët këto fonde nuk do të shkojnë si buxhet në buxhetin e shtetit në total, por do të alokohen në bazë të projekteve, qoftë në arsim, në shëndetësi, për çështje sociale e tjerë. Ndërkohë, amendimet të cilat u bën dhe u miratuan sot me 72 votat nga deputetet e majorancës kishin të bënin konkretisht me pika e pare amendimit ishte fakti që në komisionin e dhënjes së licencave do të jetë shtuar edhe një antar që është nga Ministria e Brendshme, kujtojmë që më përpara në draftin paraprak të ligjit nuk ishte ky. Gjithashtu janë dhënë kompetenca të shtuara Komisionit e licencave të cilit ju hoq në një farë mënyre Ministrit e Financave konkretisht për procesin e dhënjes e licencave pasi e zaurohet edhe afati i ankimimeve nëse do të ketë. Normalisht do duhet që të Ministri do të miraton të licencën, ndërko kjo kompetencë ju hoq Ministrit dhe ju dha Komisionit e licencave. Gjithashtu e njëta gjë ndodhi edhe sa i përket dhënjes e licencës për lotarin kombëtare e cila do të jetë vetëm një licencë, edhe do të jepet nga Komisioni Dhënjes së Licencave. Këto kishin të bënin me amendimet e bëra dhe të miratuara ditën e sotme. Të kuptoj, ndërkohë Mariglen u miratuan në seancë propozimet e Rion Braçes për shmangjen e sponsorizimit të klubeve sportive nga kompanitë e basteve. Atëherë duhet të theksoj Samena se në mbledhjen e komisionit parlamentar të Komisionit Ekonomisë më 6 shkurt ka pasur një diskutim të theksuar dhe ka qenë pikërisht propozimi i deputetit Rion Braçe që të ndalohej publiciteti i basteve sportive në skuadrat e futbollit, pasi sipas tij pasojat negative që do të vinin do të ishin shumë herë më të mëdha se sa pasojat pozitive pra përmirësimi i ekonomisë. Çka u miratua ky propozimi i tij për ndalimin e publicitetit, pra basteve sportive nuk do të financojnë futbollin, por gjithashtu u miratua që në Komisionin e Ekonomisë edhe kërkesa tjetër e tij që në këshillin e menaxhimit të fondeve të mos ishin antari Kokshit dhe kryetari i Federatës Shqiptare të Futbollit, pasi i konsideronte në konflikt interesi. Të kuptoj, mirë Mariglen, unë të falenderoj për informacione që ke ndarë me ne. Falenderit.